Vdes për të, il nisa bën dedikimin e veçantë për Miriton Mjekishin. Pas daljes nga Big Brother VIP, Ilnisa po e kalon pjesën më të madhe të kohës me partnerin e saj prezantuesin Miriton Mjekishin. Ajo ka ndarë së fund me një fotografi të tij duke bërë një dedikim special në Insta Story Vdes për ty. Ka qenë përshkrimi që i ka vënë, ndërkohë që ka postuar foton e tij me imazh. Dhe ai për mua ka thënë ajo ndërkohë.